Një 24 vjeçari shpëtoi mbrëmjen një sulmi me armë në rrugën 5 Maj në Tiranë rreth 2 orë pas fillimit të orarit të kufizuar të lëvizjes nga pandemia. Ne do të lidhemi me gazetarin Edison Vatnikaj për të mësuar më shumë. Edison, mirëmëngjes. Çfarë të reja është të tjera kemi për këtë ngjarje të ndodhur mbrëmjen e djeshme? Në fakt jemi rikthyer në zonën e 5 Majt, aty ku mbrëmjen e djeshme ka ndodhur një atentat tipik mafios, ku shënjesë e këtij sulmi ishte Nardi Abazi, një 24 vjeçar. Deri në këto momente, burime nga policia bëjnë me ditur se nuk kemi të arrestuar, por disa të shoqëruar dhe disa të pyetur në lidhje me ngjarjen, por më pas ato janë liruar për shkak se nuk ka rezultuar të kenë dieni apo lidhje me këtë ngjarje. Duhet thënë që Nardi Abazi është një 24 vjeçar me origjinë nga Fushë Kruja, një zonë pake pikasur nga policia për ngjarjet kriminale, pasi çdo ngjarje kriminale policia zbarkon në Fushë Kruje për të mësuar më shumë, pasi janë shumë persona me precedente penal. Po ashtu në këtë zonë ku ndodhemi, ku ka ndodhur edhe ngjarja, kamrat e shumta të sigurisë që tashmë janë të sekuestruara nga policia, me sy të lirë mund të vëre re janë 4 kamra sigurie në plane të ndryshme, të cilat mund të ndihmojnë hetuesit për të zbardhur më shumë ngjarjen ose për të identifikuar autorët e ngjarjes. Duhet thënë që skema e ngjarjes ishte një skemë duke të mirë menduar, pasi çdo lëvizje mësose ka qenë e monitoruar nga atentatorët, pasi Nardi Abazi ka ardhur në këtë drejtimin me makinën e tip Mercedes dhe për të marrë në drejtimin në kryqëzimin e 5 Majit, kur disa persona të pa identifikuar kanë shtënë me të me dy pluma në xhamin e përparme, por fatmirësisht nuk ka të lënduar. Duhet thënë gjithashtu se si pistë kryesore mbetet ajo e një konflikti banal apo një konflikti të qasit, por kjo pritet të mësohet më shumë me zbardhjen e dëshmisë vetë të shënjesës së atentatit apo vetë familjarëve të tij si edhe shokëve të tij. Po ashtu policia ka marrë edhe tabulatat telefonike të Nardi Abazit në mënyrë për të bërë një këqyrje paraprake, për të parë nëse ka komunikuar me persona të cilët mund të kenë shkaktuar këtë krim apo ka qenë thjesht një konflikt i qasit banal, një konflikt momental. Po ashtu duhet thënë që ky krim ka ndodhur edhe një orar të kufizuar nga policia, çka e bën edhe pak konfuze, pasi policia çdo natë ka patrulla të shumta dhe të shpeshta në zonën e 5 Majt, por kjo nuk i ka penguar as pak atentatorët për të bërë krimin, për të gjuajtur shënjesën e tyre. Duhet thënë që edhe ora policore ka ndihmuar atentatorët për t'u larguar, pasi rruga ka qenë e boshatisur dhe në zonën e 5 Majt ka shumë degëzime rrugësh, të cilët mund të nxjerrin jashtë Tiranës si nga ana e Paskuçanit nëpërmjet Babrus. Por pavarësisht se policia ka ngritur pika postobloku, akoma nuk kemi rënë në gjurmët e atentatorëve dhe nuk kemi bërë të mundur identifikimin e tyre. Ndërkohë, Edison, dhe një pyetje të fundit, sa i përket 24 vjeçarit, pra pjesë e këtij atentati, rënë prej të këtij atentati, a mësohet të ishte me precedent të mëparshëm penal apo ende nuk ka një informacion nga ana e policisë? Deri në këto momente, në fakt, informacionet janë pak të cunguara, pasi edhe policia është shumë angazhuar për zbardhjen e kësaj ngjarje, por nga burimet të cilët kemi siguruar, mësohet se nuk kemi të bëjmë me një person me precedent penal. Është një person i cili për vitesh jeton në Tiranë, por nuk ka të shkuar kriminale. Kjo e ka penguar dhe pak policinë për të bërë të mundur një pistë hetimi, prandaj po punohet shumë me pjesën e kamerave filmike, po punohet shumë me pjesën e pyetjeve të familjarëve, po ashtu edhe hetuesit kanë zbritur sot edhe në vendngjarje, të cilët po bëjnë edhe një kyçje paraprake për të mësuar më shumë ose për të parë nëse atentator kanë lënë ndonjë gjurmë ose mund të ketë lënë një provë që mund të identifikohen lehtë nga policia për të bërë të mundur arrestimin e tyre. E qartë, Edison, falenderoj për gjitha detajet që ke përcjell drejt për së drejti në këtë hapësirë të parë informative. Punë të mbarë.